Një seri regjistrime është publikuar nga faqja investigative Honduras Gate dhe platforma spanjolle lajmeve Canal Red, kanë thirrë në pah iniciativa amerikane dhe izraelite që synojnë avancimin e interesave në Honduras dhe destabilizimin e qeverive të majta në gjithë Amerikën Latine. Hetimi, i udhëhequr nga gazetar hondurian anonim, përfshin 3 pjesë me 37 regjistrime zanore të rrjedhura nga platformat WhatsApp, Signal dhe Telegram, të cilat Honduras Gate thotë se janë autentifikuar përmes analizave forenzike. Regjistrimet pretendojnë se interesat izraelite kanë luajtur rol kyç në sigurimin e faljes nga presidenti amerikan Donald Trump për ish-presidentin hondurian Juan Orlando Hernández. Ato zbulojnë gjithashtu plane për fushata dezinformimi kundër qeverive të Meksikës dhe Kolumbisë. Në dhjetor të vitit kaluar, Trump i dha falje Hernándezit, i cili më parë ishte shpallur fajtor dhe ishte dënuar me 45 vjet burg nga një gjykatë federale amerikane për akuzat të trafikut të drogës. Menjëherë pas kësaj, Trump i mbështeti kandidatin atëhershëm presidencial, Nasri Asfura, i cili ishte në garë të ngushtë me rivalin e qendrës Salvador Nasrallah dhe kërcënoi se do ta ndërpriste ndihmën për vendin nëse Asfura humbiste zgjedhjet. Hetimi Honduras Gate, i cili përfshin mesazhe zanore të Asfurës pas takimeve private në rezidencën e Trumpit, Mar-a-Lago, zbulon plane për krijimin e një baze të re ushtarake amerikane në Honduras, zgjerimin e zonave private të zhvillimit ekonomik dhe nxitjen e investimeve nga kompanitë amerikane të inteligjencës artificiale. Sipas Honduras Gate dhe Canal Red, zgjedhja e Asfurës ishte menduar të shërbente si një hap tranzitor përpara një planit pretenduar të mbështetur nga SBA dhe Izraeli që Hernández të rikthehej në pushtet në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Në një mesazh zanor të datës 20 janar, Hernández tha se kryeministri i Izraelit do të na mbështesë. Ai shtoi se ata, izraelitët, kishin të bënin gjithçka me largimin dhe negociatat e mia, duke u referuar faljes së dhënë nga Trumpi. Në një mesazh tjetër zanor të 14 marsit, Hernández ja atriboi financimin për faljen e tij një grupi rabinësh dhe njerëzve që mbështesin Izraelin. Hetimi përfshin gjithashtu mesazhet e Hernándezit drejtuar presidentit të Kongresit Kombëtar të Hondurasit, Tomás Zambrano, ku ish-presidenti e udhëzonte atë të dobësonte pushtetin e Asfurës me mbështetjen e Izraelit. Të dërgova njerëzit e Izraelit, ata të dërguan para, unë jam ai që po lëvoj, tha ish-presidenti. Hetimi përfshin gjithashtu biseda mes Hernándezit dhe Asfurës për krijimin e një njësie të gazetarisë digjitale, financuar nga qeveria honduriane dhe presidenti i Argjentinas i mbështetur nga SBA, Javier Milei, me synimin për të nisur sulme mediatike ndaj qeverive të Kolumbisë dhe Meksikës. Milei, i krahut të djathtë, ka avancuar marrëdhëniet mes Izraelit dhe Argjentinës me mbështetjen e SBA-s, duke thelluar bashkëpunimin ekonomik dhe duke njoftuar planet për zhvendosjen e ambasadës argjentinase nga Tel Avivi në Jerusalem. Në shtator vitit 2025, qeveria amerikane njoftoi synimin për t'ia revokuar vizën presidentit kolumbian Gustavo Petro, pasi ai mori pjesë në një demonstrat pro-Palestinës në New York, të u bëri thirrje ushtarëve amerikan të mos i drejtojnë armët ndaj njerëzve dhe të mos u binden urdhrave të Trumpit.